Dush me ma kry një pun. Është rrezik i madh për Stone Castle. Dhe se me këtë do të kemi sukses. Faleminderit, Bob, për këtë mundësi trenje. Nuk muj me edu ma në këtë tjera. Jetë të shtak për tacë! Ti ku menon që jam të shtaka? Preta e shëtë.